Universiteti i Shkodrës ka kërkuar një rritje të buxhetit me 60 milion lek për të mundësuar disa investime në këtë universitet. Në mbledhjen e senatit, rektori Tonin Gjuraj tha se ka kërkuar gjithashtu që godina e shpitalit psikiatrik aktualisht e braktisur t'i kalojë universitetit me qëllim hapjen e një programi të mjekësisë përgjithshme aty dhe përpasoi edhe të transferimit të degëve të departamentit të infermierisë. Kjo është një godinë abandonuar dhe mund të shërbej shumë mirë universitetit dhe kjo gjithmonë me synimin që ne shkencat mjekësore teknike apo departamentet lëndët paraklinike dhe klinike të mund të kalojnë atje. Sa i përket regjistrimeve për këtë vit akademik, rektori Gjuraj tha se ato janë rritur me 212 student më shumë se një vit më parë, duke theksuar se janë hapur 5 programe të reja studimi. Njësitë kryesore i kanë propozuar senatit hapjen apo riorganizimin e 14 programeve studimit. Rektori Gjuraj është i pakënaqur me disa prej fakulteteve të cilat janë ende larg prej shmërive të tij, sa i përket riorganizimit apo programeve të reja. Nuk jam i kënaqur me ciklin e parë, me propozimet për programe të reja në ciklin e parë të studimeve, veçanërisht Fakulteti i Shkencave Shoqërore ka pas mundësi pra që të na sjell këtu një ofertë disi ndryshe akademike për këtë vit, siç ka qenë propozimi për një program bachelor në albanologji ose rishikimi apo riorganizimi i programeve ekzistuese. Si pasojë ironisë, numri të studentëve Universiteti i Shkodrës synon të futet në një fazë transformimi.